Votimi i ndryshimeve kushtetuese do të bëhet atëherë kur do të ketë shanse të sigurta për 80 vota. Kështu tha zëvendës kryeministri për eurointegrime Bojan Marishiq, i cili vlerëson se ka mjaftueshëm kohë që vendi ta kryejë këtë obligim, edhe pse afatet janë që të njëjtat, të ndodhin në fund të nëntorit deri në fillim të dhjetorit. Më tej shtoi se vazhdimisht kanë bisedime me deputet dhe politikan. I dva kruga në konsultaci isto-gradianski të rrë. Filluar procedura, votimi dhe të bëtë në atë moment kur dhe të jemi të sigur se ka mundësi të mira për 80 vota. Më heret nuk ka pse e hapim këtë seancë. Ne, si shka thënë edhe kryeministri, bisedoj me të gjithë deputetet, me të gjitha partit politike, jemi të gatshëm, por mendoj se ka ende kohë për të sjellë vendimet e vërteta. Se përket mundësisë që Bullgaria ta bllokojë përsëri vendin tonë edhe pas votimit të ndryshimeve kushtetuese, Marishiq u shpreh se Bullgaria nuk do të ketë më kredibilitet që ta bëjë një gjë të tillë. Ima dobri shanse za Mendoj se pas përfundimit të ndryshimeve kushtetuese, askush më e aq më pak Bullgaria nuk do të ketë kredibilitet të bëjë çfarëdo lloj bllokade, sepse me të vërtetë mjaft ishte më me bllokada. Ministri i jashtëm Bujar Osmani në një prononcim për media para disa ditësh, tha se Bullgaria mund të na bllokojë edhe nëse vlerëson se vardari është i papastër. Marishiq beson se opozita duhet të marrë forcë dhe të tregojë së paku konstruktivitet, nëse vërtet siç thotë është për antarësim në BE, ndërkaq që nga Vomërova vazhdimisht janë shprehur se nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese në këto kushte.